Megjithatë dash ke merit si Peqin si mirë që që ke humor, humori gjithmonë do nxjerrë para. Dhe përzive aq shumë situatën se po të ishte ai tjetri, varmisi duhet ulte kokën dhe mos fiste më për viktimën e tij. Faleminderit që më dha mundsin kolegu dhe po nuk do të proj që të them dhe miku im, sepse njihemi prej 30 vjetësh, por unë po them prap. Unë katunar jam I Peqinit. Si vetëm. Po të flas mas dy dragojve, si e ti që iku, dhe këtit këtu, është që ke vështirë. Por ka një gjë, në trojgjë dhe menë në gjithë fjalimi, rinjallja. Po më po, në basë krishtit 2022 vjetë që I bi për para, kjo rinjallë. Rinjallën e dytë e ka bë qeveria socialiste me të plakën e inceneratorve që kështë marrë 3 milion euro që ishe e vdekur, po që doli me 3 milion euro. Inshallah, nuk da binë në eve tjerve në 2 milion, në 500 mishë, në gjithë. Falem derit. E njofë, shikoj. Kala për zotin